Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Lumi i kafes bën çudira. Nëse kënaqeni duke pirë kafe turke, mos e hidhni lumin e saj, atë që mbetet në fund të filxhanit, por përdoreni për disa gjëra shumë praktike dhe të dobishme. Asgjë mos hidhni poshtë. Nëse keni menduar se pasi të keni pirë kafen, duhet patjetër të lani lumin nga fundi filxhanit apo xhezves, ju themi se gaboheni. Ja si ta përdorni atë. Lumi i kafes shërben si freskuesi i lokalit. Lërëni lumin e kafes në njen dhe vendoseni në një pjesë të banesës apo vendit në të cilin dëshironi që të largoni aromat e pakëndshme, si që janë ato të frigoriferit, të shportës së ushimeve, apo edhe aromat e barit apo restorantit tuaj. Lumi i kafes shërben si mjet për pastrim. Nëse enët ju janë bërë shumë të palara, lumi i kafes do t'ju zgjidhë problemin. Fërkojeni në enë të cilët dëshironi t'i pastroni, por kujdes që të mos e thithi ngjyrën. Gjithashtu, nëse dëshironi që mobiljet e drurit t'i bëni të shkëlqejnë, përzieni lumin me ujë, lyeni mobiljen dhe lëreni të veprojë për disa çaste. Pastaj, fshijeni me një leckë të pastër. Mask për flokë. Fërkojeni lumin në flokë para se t'i bëni me shampo dhe lëreni pak të qëndrojnë. Pastaj i lani me ujë. Biondinat këtë mask nuk duhet që ta bëjnë, mirë po zonjat flokë gështenja pas trajtimit me flokët e tyre do t'i kenë të shkëlqyeshme. Peeling. Përzieni lumin e kafes me mjalt dhe bëni peeling për fytyrën, i cili mund të përdoret edhe për trup. Dhe do ta shikoni lëkurën tuaj më të butë dhe me më tepër shkëlqim. Gjithashtu është i shkëlqyeshëm edhe kundër celulitit, pa tjetër që duhet ta provoni duke përzier me pak vaj ulliri. Vëreni në vendin ku ju kanë pickuar insektet. Fërkojeni lumin e kafes në vendin në të cilën dëshironi të mbroni nga pickimet e insekteve, sepse aroma e fortë e kafes i largon ato. Lumi i kafes i përzier me ujë është i shkëlqyeshëm për ushimin e her pashershme të dheu të luleve të shtëpis. Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe.